Katër automjete janë përplasur mëngjesin e sotëm në dalje të tunelit në aksin Elbasan Tiran, pranë fshatit Ip, duke shkaktuar disa të lënduar. Ky është aksidenti i dytë brenda pak orësh, pasi në mbrëmjen e djeshme një punonjës policie u përplas teksa apo kryente detyrën për dokumentimin e një tjetër aksidenti po në të njëjtën zonë. Ne do të lidhemi me Bruna Kërçukun për më shumë informacione. Bruna, cilat janë pasojat të aksidenteve të fundit dhe cila është arsyeja që këto aksidente janë shtuar në ditët e fundit në taksë rrugore? Në fakt, ashtu si që edhe ju bot me dje, bohen tre aksidente në harfën kohor të më pak se 10 orve në aksin rrugor ku ndodhe me Elbasan Tiran pranë fshatit Ib me njëherë në dalje të tunelit pranë nga Elbasani në drejtim të Tiranës. Aksidenti fundit a i mëngjesit të sotëm rrethorës 10 janë përfshirë 4 automjete, disa persona janë të plagosur, ende po etohet për shkaqet, megjithatë para prakisht ekspertët dyshojnë se shkaki aksidentit është shpejtësia e mjeteve dhe lagështia në rrugë pasi mëngjesin e sotëm ka pasur edhe rreshtje të shiut. E në fakt në 24 orë shi në Shqipëri, disa dhjetra aksidente janë shënuar në të gjithë vendin dhe kjo zonë pranë fshatit Ip për shkak edhe të pjerësisë rrugës ka bërë që drejtuesit e mjeteve të mos munden të frenojnë dhe përpasoj të përplasen me njëri tjetrin. Një natë më parë, rrethorës 21 të mbrëmjes së djeshme, një policë rrugor dokumentonte një tjetër aksident pikërisht këtu, kur është përplasur nga një 21 vjeçare e cila drejtonte automjetin. Policia aktualisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën fatmirësisht, ndërkohë që nga analizat dhe nga hetimet e policisë ka rezultuar se 21 vjeçaria ka qenë në efektin e lëndëve narkotike dhe është arrestuar. Qartë, falenderoj Bruna Kërçukun.